kemi bërë 100 leje që zbashku me leje të dhëna këto 6 muajt e fundit, shkojnë në numri 460 sa që në dhënë për 8 vjetë. Unë para 10 ditë shërë da këtu interesova dhe sot dje me morën telefon që ka dalë leja. Për para së vide, kështë tani vinë punojësit, këtë dere shpiz, me të legalizu shpiz. Që shumë 2006 në s'ka rëgush. Falas apo për lekë? Po s'bo, fjo lekë. Po të përëmtimin si kini mojët. A përëmtim si në dhatë, ata e mojët. Pare 2 javësh, kamerë jemi interesu sërish, pas ta erë në bonë matje gjithë shka, falas si s'bo të fjallë. Dhe, si që shivni, sot në aftohen për të marë certifikatet.